Mirë, do të lidhem tani drejt për së drejti me zotin Presh Zogaj, presidenti i Institutit Pashku. Zoti Zogaj, ju përshëndetje, mirë se vjen. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësi të bisedoj me ju, sigurisht që unë doja që bisedën së bashku ta nisja me deklaratat e zotit Dumani, një eksponent i rëndësishëm i institucionit të SPAK-ut, këtij institucioni të shumë përfolur edhe të shumë sulmuar kohët e fundit. Zoti Dumani dy ditë më parë në Komisionin e Ligjeve ka bërë disa deklarata, ka folur për mosbashkëpunim me policinë e shtetit, po ashtu në vazhdon edhe të 50 urdhër arresteve. Unë po bëj një përmbledhje, pra po punojmë të t'i them shkurt gjërat në mënyrë që ne dhe kam nevojë për analizën tuaj lidhur me këto shqetësime në fakt edhe që janë ngritur nga ana e zotit Dumani. I referohem dhe 50 urdhër arresteve ku mes tyre janë 4 efektiv policie. Tani kthemi pas në kohë, atëherë kur zoti Dumani edhe në një dalje tjetër për mediat ka thënë se përveç se nuk kemi bashkëpunim me policinë e shtetit, për të ishte një shqetësim shumë i madh. Dhe sot shohim që 4 efektiv policie janë ndër personat mes 50 urdhër arresteve. Jemi në një pikë kritike alarmi, zoti Zogaj, është një situatë vërtet problematike kjo në cilën po dëgjojmë dhe po shohim se i përngjan pak edhe atyre filmave të Pablo Escobarit. Fillimisht doja të nënvizoja sipas asaj që kam ndjekur unë që zoti Dumani nuk ka ngritur një shqetësim të madh për mos bashkëpunim policisë shtetit si institucion. Përkundrazi, më duket se ka veçuar policinë e shtetit si një institucion që bashkëpunon me SPAK-un më shumë se sa institucionet e tjera apo agjensitë e tjera shtetërore, të cilat kanë për detyrë të luftojnë krimin. Por ai ka ngritur me zët lartë rastet kur punonjës policisë, zyrtarët policisë, shefat policisë në komisariatet ndryshme bashkëpunojnë me krimin. Dhe ky është edhe ka përdorur fjalën është ulurice, bashkëpunimi i njerëzve me uniformë. Po pak a shumë është ajo që thashë zoti Zogaj, pra shqetësimi i madh është që të thuash që një shef i një komisariati është i implikuar me krimin dhe nuk bashkëpunon. Shqetësimi është ky se nuk është në një... Po pa tjetër, jo, jam dakord, është shqetësim, po thjesht doja të sqaroja dhe besoj se po bëj një sqarim të mbështetur në ato gjëra që janë thënë. Okay. Në seancën ku Dumani u paraqit në Komisionin e Ligjeve, por ato realisht janë ulurice, sepse bashkëpunimi i policisë me krimin tregon një shkallë të lartë të degradimit të institucioneve shtetërore. Se si thonë një fjale kur institucionet, agjensitë që kanë për detyrë të luftojnë krimin, bëhen veglat krimit, kjo, si që do thoshte Montesquieu, të regonë se është hermuar vetë medikamenti, pra hermuat vetë medikamenti, vetë aji që duhet ashëroj. Kështu që kjo është një fenomen, nuk është hera parë që eksponent të policisë shtetit bashkëpunojnë me krimin, ka pas edhe më parë, në gjitha rastet kemi të bëjmë me një dukuri e cila ndikon shumë negativisht për luftën kundër krimit. Por nuk duhet të harrojmë një gjë që rastet e bashkëpunimit apo të korruptimit të policëve apo të disa shefeve në polici nga grupet kriminale nuk është një gjë shkputur nga tërësia e panoramës së korrupsionit kapilar në Shqipëri dhe sidomos në administratën shtetërore. Korrupsioni në administratën shtetërore dhe krimi organizuar janë dy anë të njëjtës medalje. Nga kjo pikpamje nuk është shumë për të habitur që krimi arrin të gjejë njerëz bashkëpunëtorët vetë dhe tek njerëzit me uniformë. Me gjitha dhe kjo është një betej dhe unë mendoj se kryetari SPAK-ut duke e përforcuar, epitete që ka përdorë për këtë fenomen, duke e quajtur ulurice, të regonë se noshta fenomeni është dhe më i thellë se sa rastet që kanë dalë, sepse ka shumë procese tjera në hetim ku kam përshtypjen se janë verifikuar dhe rastet tjera të
bashkëpunimit të vetë policisë me krimin. Dakor, nuk ka referime nga institucionet publike. Një tjetër pikë goxha e rëndësishme e përmendur dhe diskutuar kjo në komisionin e